Të gjithë ne që jemi këtu bashkë, kemi të përbashkët malin e Tomorrit. Por sigurisht që të gjithë ne bashkë këtu, kemi dhe një mal të politikës shqiptare. Ai është Ilir Meta, i cili me votën tuaj, me 23 qeshorë, do jetë kryeministri i Shqipërisë, dhe ai do bëjë më shumë se gjithë kryeministë të tjerë, sepse është djali juaj. Jehona mediatike e deklaratës së kandidatit Nasip Naçën në mitingun e LSI-s në Berat se Ilir Meta do të jetë kryeministri pas 23 qeshorit është shuar nga vetë kreu i LSI-s. Zoti Meta e konsideroi qëndrimin e Naçës si personal dhe theksoi se angazhimi maksimal i opozitës është largimi i kryeministit Berisha nga qeverisja. Deklaratat të caktuara mendoj se ato nuk na shmangin nga objektivat kryesore që ne kemi. Dhe njëkohësisht, si kurse u konfirmua edhe dje, edhe në konventën e organizuar nga ana e Partisë Socialiste, koalicioni është në një sintoni të plot dhe me një rritje të jashtëzakonshme të frymës së bashkëpunimit, gjë që thellon çdo ditë fitoren e 23 qershorit. I pyetur nga Vision Plus për pritshmëritë elektorale dhe brenda kampit të majt, Meta theksoi se të paktën një qark, LSI do të jetë forca e parë. Në qarkun e Beratit pa diskutim. Duke komentuar deklaratat e bëra nga Berisha në Gjirokastër se Meta kërkon të bëhet kryeministër, kreu i LSI-s i cilësoi thjesht diversione. Zoti Berisha e kanë ftuar pas 23 qershorit në emër të popullit të Beratit që të vijë si turist atje. Dhe ne do të presim si turist pas 23 qershorit, dërsa diversionet e ti brënda të majtës apo brënda opozitus nuk kanë mas një të ardhme. A i ftoj sërish shefin e qeverisë të miratojnë tre ligjet për t'i dhenë mundësi vendit të marrë statusin kandidat brenda këti viti.